Autoritetet në Kosovë vijojnë hetimet një ditë pas arrestimit të 40 personave në të gjithë vendin, të cilët dyshohen për veprimtari ekstremiste. Të prangosurit që dyshohet të jenë pjesë e grupit islamik ISIS dhe të Al-Nusrës, që veprojnë në Siri dhe Irak, po merren në pyetje nga prokurorët. Si që bëhet e ditur, në kërkim janë edhe 17 personat të tjerë të dyshuar për terrorizm. Mes tyre është edhe Bujar Brahimi, I cili arriti të shmange arrestimit mëngjesin e së hënës, pasi nuk ndodhej në banesë, kur kjo u bastis nga policia. Brahimi është mik I afërt me Lavdrim Muaxherin, kreun e grupit të shqiptarëve në Siri, të cilët e cilësojnë veten si xhihadist. Muaxheri është bërë I njohur së fundmi për krimet monstruoze që I ka publikuar edhe në internet. Miku I tij Bujar Brahimi ka qenë pjesë e grupit terrorist ISIS në Siri për gati 2 vjet, duke luftuar në krah të Muaxherit. Ai është kthyer në Kosovë në prill të këtij viti me synimin për të rekrutuar sa më shumë njerëz. Veç kësaj, sipas disa raportimeve, terroristët kishin programuar një sulm gjatë një prej aktiviteteve më të mëdha kinematografike në Kosovë, DokuFest, që do të mbahet në Prizren nga 16 deri më 24 gushti. Këtë të martë, policia publikoi edhe listën me emrat e plot të 40 të arrestuarve një ditë më parë. Në vazhdim e aksionit, policia ka mbyllur edhe dy vende ku dyshohet se rekrutoheshin të rinjtë për në Siri. Xhamia ilegale improvizuar në lagjen Dardania në Prishtinë, si dhe vendi I quajtur Kulla e Jetimit në Preval. Këtu mendohet se ishte edhe vend takimi I këtij rrjeti.